Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përzini sot me mjalt dhe ja çfarë do t'i ndodh trupit tuaj. Siç edhe e kemi mësuar në artikujt të mëparshëm, sheqeri ushqen dhe shumon qelizat kancerogjene. Ekziston një mundësi se përzirja e sodës së bukës me mjalt ose shurup panje, nuk si të përfitime për trajtimin e kancerit. Në anën tjetër ka gjithnjë më tepër të dhëna, se ky kombinim është në fakt shumë fitim prurës për shëndetin. Ka gjithashtu edhe shpjegim shkencor, pse ky kombinim është veçanërisht efektiv në trajtimin e kancerit. E vërteta është se qelizat e kancerit ushqehen me sheqer, pasi ato konsumojnë 15 herë më shumë glukozë se qelizat e shëndetshme. Kur ju përzini mjalt të pasur me sheqer dhe sod buke, të dy përbërësit lidhen së bashku dhe duke shënuar qelizat kancerogjene të uritura për sheqer, ato çojnë vjedhura si sodën në qeliza. Kështu, mjalti, shurupi i panjes me sodën veprojnë në këtë rast si kali i Trojës. Soda nga ana tjetër shumë alkaline, që do të thotë se vret mikrobin brënda qelizave, duke i bërë ato të kthehen në normale. Efekti alkalizues i saj promovon një ndryshim të shpejt të pH-shit që shkatëron qelizën. Alkaliniteti i lartë lejon në fakt më shumë oksigjen në qeliza sepse ajo mund të toleroj dhe qelizat konvertohet ose vritet për para se furnizimi me sheqer të arrija të. Receta. Për këtë trajtim të thjesht, por shumë efektiv, ju nevojiten vetëm dy përbërës të zakonshëm, sod buke dhe shurup panje ose mjalt. I përzini këta dy përbërës së bashku në masat, një lukë çaj sod buke dhe një lukë gjelle shurup panje ose mjalt, dhe për një sasimë të madhe, 4 lukë çaj sod dhe 4 lukë shurup panje ose mjalt. Kjo sasi do të mjaftoj për një javë, pasi përbërësit e jenë përzirë mirë së bashku, gatuajini në temperaturë të ullët për 5-10 minuta. Mos e fusni kurrë në frigorifer përzirjen. Përdorimi: merrni një lukë çaj të përzirjes 1-3 herë në ditë në mënyrë të rregullt për 1-2 muaj. Sigurohuni që të mos e merrni këtë ilaç shumë afër vakteve. Është gjithashtu e rëndësishme të ndiqni një dietë të shëndetshme gjatë trajtimit, që do të thotë se duhet të paksoni sasitë e mishit që konsumoni dhe të largoni sheqerin dhe miellin e bardhë. Mjalt me sod buke. Soda e bukës është përdorur që në lashtësi kundër një sër sëmundjesh dhe probleme dermatologjike. Ajo është shumë e suksesshme jo vetëm në gatim, por edhe për pastrim. Soda e bukës është aleati më i mirë i sistemit tretës. Ajo ndihmon kundër fryerjeve në stomak dhe për tretjen e ushqimeve të rënda. Sipas të dhënave, soda e bukës është një kurë që funksionon kundër urthit dhe ndjesisë të djegjes në krahëror. Soda e bukës ndihmon mëlçin të shpërbëj toksinat që nuk treten dot. Ajo është e pasur me vitamin C dhe kalium. Kësisoj, soda e bukës është një nga antioksidantët më të mirë natyral që ekzistojnë në botë. Soda e bukës zbut infeksionet dhe neutralizon bakteret dhe viruset. Ajo përdore gjërësisht edhe kundër gripit dhe virozave. Soda e bukës e ndihmon organizmin të ngrej një sistem mbrojtës kundër baktereve. Ajo është shumë efikase kundër infeksioneve urinare. Përbërësi që do t'ju duhen janë 120 gram sod buke dhe 250 gram mjalt. Përgatitja: përzieni përbërësit në një enë qelqi derisa masa të jetë homogjene dhe e trash. Vendosni një tenxhere me ujë në zjarr dhe ngrohni enën me mjalt dhe sod brenda tenxheres në ujë në valuar për 10 minuta. Më pas, hiqeni nga zjarri dhe lërni të ftohet. Ju duhet të konsumoni 2 ose 3 lukë gjelle çdo ditë për një muaj. Kurën mund ta konsumoni para ose pas vakteve. Është shumë e rëndësishme që kurën
të mos e konsumoni për më shumë se një muaj. Gjatë kësaj kohë duhet të shmangni mishin e kuq, miellin dhe sheqernat. Kjo kur funksionon kundër disa sëmundjeve, si stomaku, gripi dhe sëmundjet e veshkave. Nëse vendosni të konsumoni kurën, duhet të këshilloni më parë me mjekun. Një numër i konsiderueshëm anëmbank globit vuajnë nga gjendja shëndetësore. Trajtimet e sotme janë shumë të shtrenjta dhe gjithashtu të rrezikshme dhe jo efektive në disa raste. Përfitimet e pakufizuara mund të sigurohen nga soda e bukës dhe mjalti. Mjalti përdoret për shekuj me radhë për shkak të përfitimeve shëndetësore dhe vetive mjekësore. Kombinimi i mjaltit me sodë buke së bashku mund të ofrojë përfitime shëndetësore të pakufizuara dhe të trajtojë një sërë sëmundjesh. Disa njerëz kanë provuar përzierjen e tyre dhe kanë thënë se është e shkëlqyeshme. Soda e bukës supozohet se ndalon procesin e rritjes të qelizave të dëmshme. Nga ana tjetër, mjalti mbron qelizat të shëndetshme, si dhe forcon sistemin imunitar. Për të luftuar sëmundje të ndryshme shëndetësore, ju duhet të ndiqni këto udhëzime: 3 lugë mjalt dhe 1 lugë gjelle sodë buke. Në një tas të vogël, vendosni 1 lugë gjelle sodë buke, pastaj shtoni 3 lugë mjalt dhe përzieni disa të arrini një pastë homogjene. Ngroni pastën për disa minuta, 1-2 minuta. Pas 30 ditësh merrni 3 lugë për nga ky ilaç në baza ditore. Ndryshe nga përdorimi i sodës së bukës me mjaltin në të mirë të shëndetit tuaj, kjo dyshe është perfekte edhe për lëkurën tuaj. Kur është fjala për bukurinë, ëndra e secilit është gjetja e produkteve natyrore, të thjeshta për t'u vënë në praktikë dhe ndoshta edhe ekonomike. Sot për të përmbushur këto nevoja, ne do të flasim për kombinimin e dy ushqimeve natyrore dhe të shëndetshme, që pothuajse të gjithë i kanë në shtëpi, mjalt dhe sodë buke. Së bashku këta dy përbërës bukurie janë në gjendje të japin lëkurës një pamje më të shëndetshme. Maska kundër rrudhave me mjalt, sodë buke dhe limon. Për përgatitjen e kësaj maske nevojiten 2 lugë sodë buke, 1 lugë çaj mjalt organik, lëngu i 1 limoni organik dhe 1 lugë gjelle ujë. Përzieni të gjithë përbërësit derisa të përfitoni një lloj kremi që do të aplikoni në fytyrë me përjashtimin e zonës së syve. Maska në fjalë duhet të mbahet për rreth 15 minuta dhe më pas të lahet me ujë të ngrohtë. Aplikimi i saj një herë në javë do të ndihmojë lëkurën të pastrohet dhe të duket më pak e shndritshme, duke vonuar shfaqjen e rrudhave. Skrap me sodë buke dhe mjalt. Për përgatitjen e tij, duhet 1 lugë gjelle sodë buke, 1 lugë mjalt organik dhe ujë të mjaftueshëm për t'i përzier të dyja. Në këtë mënyrë do të përfitoni një masë që duhet vendosur mbi fytyrë me masa të lehta. Prania e sodës në fakt do të krijojë një lloj pastrimi që do të ndihmojë lëkurën të heqë qafe pa pastërtitë. Pasi ta masazhoni mirë, shpërlani dhe aplikoni një krem neutral 2-3 herë në javë. Ky pastrim do të ndihmojë në mbajtjen e lëkurës tuaj të pastër, duke mbajtur larg pikat e zeza dhe problemet që lidhet me akumulimin e papastërtive. Maska antinjoll me sodë buke, uthull dhe mjalt. Për këtë mask duhet 1 lugë çaj sodë buke, gjysmë gotë ujë me 1 lugë gjelle uthull molle, 1 lugë gjelle mjalt organik dhe lëngu i 1 gjysmë limoni. Përzieni të gjithë përbërësit dhe masën e përftuar, aplikoni në fytyrë të pastër, duke e lënë ato të veprojë për rreth 15 minuta. Shpërlani me ujë në temperaturë në mjedisit. Përsëritja e kësaj gjëje, një herë në javë, do të arritë të zbejë njollat e lëkurës dhe ju do të arrini të keni lëkurën e dëshiruar. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj,
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!